Lufta për imazhin e Luizit duke se nuk do të ketë ndalur deri në mbarimin e Big Brother VIP. Pas Instagrami i tij arriti 650.000 ndjekës, Top Channel i ka kërkuar këngëtarit të firmosë një kontratë për të marrë në dorëzim imazhin e tij dhe për këtë ka paguar 100.000 euro. Këto informacione i ka ndarë shoqja e Luizit Jurgena, e cila ka menaxhuar për 3 muaj Instagramin e tij. Ndër të tjera, ajo ka treguar se Meridian Ramçaj ka qenë ndër të parët që ka nisur luftën për të marrë Instagramin e Luiz Zejllit dhe për këtë i pret një gjyq, thot Jurgena. Nga ana tjetër, Meridiani e ka mohuar këtë akuzë të bërë më parë nga Nait Kaloti.